Çdo ditë arrestohen 14 drejtues mjetesh, të cilët drejtojnë automjetet e tyre në gjendje të dhëura, po nuk janë fare të pajisur me leje drejtimi. Sipas statistikave të policisë, vetëm gjatë 4 ditëve të para të korrikut, 56 shoferë kanë përfunduar në pranga. Të dhënat e publikuara nga Tikaseri Blu bëjnë me dije se çdo ditë pezullohen 70 leje drejtimi, kryesisht për drejtim mjeti me shpejtësi te normave të lejuara dhe përdorim alkooli. Ndërsa sa i përket masave administrative të vona për shkelje të tira të kodit rrugor, shifrat janë shumë të larta. Konkretisht, të dhënat e policisë rrugore bëjnë me dije se çdo ditë vendosen më shumë se 2300 masa administrative për shkelje të kodit rrugor që po bëjnë rrezik potencial për përfshirje në ngjarje rrugore. Këto shkelje janë kryesisht parakalime të gabuara, shpejtësi mbi normat e lejuara, përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, mos respektim të semaforit, mos përdorim të kaskës mbrojtëse dhe mos vendosje të rripjeve të sigurimit, si dhe për mos rregullim shpejtësie e manovra të rrezikshme në rrugë. Por, sa i përket situatës në muajin qershor, të dhënat e rrugores bëjnë me dije se janë konstatuar rreth 50.000 shkelje, ku 10.000 prej tyre janë për parakalim të gabuar, ndërsa shkeljet të tjera kanë qenë shpejtësia, përdorimi i telefonit apo i alkoolit. Autoritetet thonë se tashmë janë shpërndarë në rrugët e vendit 10 radar që shërbejnë për shoferët liqar.